Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Përshëndetje, sot do të përgatisim pitulla me patate të mbushura me dja dhe majdanos. Për këtë recetë na duhen 300 gram patate të zjera, 100 gram gjalp, 10 gram maja, 250 ml qumësh, 4 kokra vez, të verdha të vezës, një lugë të vogël me kryp dhe gjithashtu 700 gram miell. Ndërsa për mbushje na duhen djath i bardh, djath kaçkavall dhe majdanos. Në një tas do të përzijmë majan e birrës, sheqerin edhe qumështin dhe do t'i lejmë që të vinë. Tani do të ndajmë të bardhat e vezëve nga të verdhat. Dhe do të përgatisim brumin për pitullat tona. Të bardha do t'i vëmë në tasin tonë dhe të verdha do t'i shtojmë tek mielli. Tani do të shtojmë kripën. Afërsisht një lugë gjelle kryp. Patatet e zjera i kemi shtypur me pirunën dhe kemi shtuar 100 gram gjalp. Tani do t'i shtojmë tek brumi me vezët dhe me krypën, tek mielli. Në këtë mënyrë do të fermojmë brumin e pitullave tona. Ndërsa të bardhën e vezët do t'a përdorim për në fund për t'i lyer me galetë, kur të jenë gati për të skuqur pitullat. Tani i përzijmë të gjitha së bashku duke shtuar edhe qumështin me majan e birrës. Ja dhe brumi është gati, do ta lejmë të pushojë për 40 minuta me kapak mbyllur dhe pastaj do të formojmë pitullat tona. Tani që brumi jon ka ardhur, do ta marrim, do ta hapim në formë pete e më pas do t'i bëjmë ndarjet sipas formave dhe do t'i mbushim me majdanos, djath të bardhë dhe kaçkavall. Kështu si që janë, pitullat tona do t'i kalojmë në të bardhë vezë dhe galetë, e më pas do t'i skuqim në vaj të nxehtë. I kthejmë pitullat nga ana tjetër që t'i skuqim mirë. Ja dhe pitullat tona të mbushura me djath dhe me majdanos janë gati.
Juftojmë të na ndiqni në Facebook në faqen tonë Gatuaj Shëndetshëm dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.